ngushta dhe kaos në kuvend. E teproj partia demokratike apo e lejoj partia socialiste duke i rikthyer në sal? A do të ketë seancë normale të parlamentit apo për shkallëzim të aksionit opozitar? Çfarë aksionesh politike priten në kampin blu dhe roz? Për këto tema dhe të tjera, luftuar Sajmir Koreshi, deputeti PD-s, dhe Arben Pëllumbi, deputeti PS-s, përballë gazetares Marcela Karapanço.